Përshëndes zonja dhe zotrin, ju uroj mirë se ardhin. Kemi folur gjerësisht në një sër specialesh për protestën që ndresën e studentëve nuk tërhiqen pa u plotësuar kërkesat e tyre. Në edicionet tona informative natyrisht kronika pafund tashmë janë ngujuar, natyrisht shoqëruar me incidentet që ne kemi parë me uniformat e policisë, por çfarë po ndodh? Kan thënë që do ta përshkallëzojnë protestën e tyre deri në grevurie. Të djelën, të shohim për të gjitha këto, ne do të diskutojmë tani me Olgert Rakiplarin, student, mirëserve. Mirëserve, gjitha, faleminderit për ftesën. Që më ndodhë, Rakiplari? Atere, një panoram të përgjithshme në fillim. Atere, si që e kini transmituar edhe ju dhe e kini vënë re, ne kemi marrë një vendim tashme që jo të bëjmë atë itinerar që kemi ndjekur dhe vitin e kaluar dhe këtë vit, që të mbidheshim në për fakultetet dhe të vazhdonim rrugtimin tonë për të kryeministria, por vendosëm që të ngujoheshim dhe të përqendroheshim në disa nga fakultetet, duke qënë se menduam se ishte më produktive disa nga pikat më kyçe dhe për ato kërkesat që ne kemi, zgjodhëm fakultetet që na japin dhe një zgjidhje nga vetë degët që ata kanë, për shembull fakulteti ekonomik, politekniku si simboli qendresës së iniciatorëve të zgjedhjes apo jo. Okej, ka qenë dega e arkitekturës, por që flas politeknikun edhe si godinë dhe pjesa e juridikut që ne kërkojmë për zgjidhjen për çështjen e ligjit të arsimit të lartë dhe mendojmë që tek juridiku mundet të kemi edhe vetë studentët kompetent që e njohin ligjin dhe të na artikulojnë ata arsyet pse duhet rënia e ligjit ose pse si duhet rindërtuar apo duhet parë për disa amendamente për ligjin. Do të flasim për të gjitha, por të merremi me lajmet e orëve të fundit. Nuk është lejuar të futet ushqim tek studentët apo jo? Ka patur. Por pos dhunës policore që kemi vënë në re, çfarë si paraqitet gjendja shëndetësore studentëve të dhunuar, vazhdojnë të jenë akoma në ambientet e fakulteteve apo jo? Format për ta delegjitimuar protestën ka qenë çdo ditën e parë të protestës dhe deri në tani. Gjithmonë ka forma të reja të ndërhyrjes dhe të prishjes së kësaj gjëje dhe për të prishur bukurinë dhe madhështinë që vetë protesta ka patur, sigurisht që ishte e paparashikuar për qeverinë dhe për këndo tjetër që kjo protest të merrte këtë formë të re të protestuarit dhe sigurisht u gjende pa përgatitur dhe rap prej kësaj gjëje duke ndalur dhe një gjë shumë legjitime, të futësh ushqimin, gjë që ishte shumë mirë e kontrolluar e gjithçka tjetër. Po sigurisht sepse media ka bërë edhe një punë të vetën, duke qenë se në momentet që ne rrjetet sociale patjetër që po, sepse është në kohë reale dhe sot çdo njeri disponon nga një smartphone dhe kjo është akoma më e frikshme për ta, sepse filmohet në kohë reale dhe shpërndahet live dhe shpërndahet në kohë reale dhe reagimi është i menjëhershëm. Ju e keni vënë re që sapo studentët kanë bërë thirrje për ngujim dhe për bashkimin e studentëve të tjerë aty bashkohet, menjëherë studentët e tjerë, qoftë në fakultetet e të tjera, ju janë bashkuar dhe kanë parë të arsyeshme që ta përqendrojnë sidomos në këto tre pika pjesën e ngujimit. Komunikim me studentët e rrethëve të tjera keni Olgert? Patjetër. Çfarë ndodh në fakultetet e tjera të vendit? Ajo që ne shohim është e njëjta panoramë apo janë kthyer në auditore studentët? Jo, ne shohim e shohim shumë mirë këtë gjë që studentët që i kishim në Tiranë protestë vitin e kaluar nuk janë kthyer, pasi është një armë shumë e fortë për ne për të mos t'i kapur dhe të mos t'i presionuar, mos t'i intimiduar dhe të mos kenë asnjë lloj presioni për të ardhur dhe për të kthyer me pahir në studime. Fakti që ata janë larg, ne na kanë dhënë një mundësi që t'i ftojmë dhe kemi bërë thirrje nëpërmjet mediave që ne që nuk po i bashkojmë protestës së Tiranës, i bashkojmë kolegëve të tyre, student në fakultetet dhe universitetet e rrethëve. Për shembull, ka student nga Korçë, i bashkojnë Universitetit të Korçës edhe pse nuk studiojnë në Korçë, ose gjithashtu dhe Gjirokastra, Vlora, Durrësi, Elbasani dhe Shkodra që kanë qenë nga më të mirë organizuarat. Këto që janë më afër Tiranës e kanë parë edhe të arsyeshme edhe kanë ardhur. Shpeshheri kemi patur dhe në mbështetje fizike, por duke i mirëkuptuar studentët që janë kaq larg si nga Gjirokastra, sigurisht që ata mund të kenë dëshirën e madhe për të na bashkuar, por jo atë mundësinë financiare, se fundi e fundit për këtë kemi dalë dhe në protest, për mungesën e të ardhurave dhe kostove të larta
të studimeve. Kështu që kjo është një formë shumë e mirë për të fuqizuar pjesën e rrethëve. Tashmë ne nuk jemi vetëm në Tiranë, por jemi të shtrirë në të gjitha rrethet e Reagimi i liderit të opozitës, juve ju kemi parë që jeni përpjekur gjatë gjithë kohës të mbani larg politikanët të gjithë koloreve, të gjithë krahëve. Sot reagimi i liderit të opozitës, po jo vetëm, edhe kryetaria e LSI-s shpreh gjithë gatishmërinë e saj, lefton simpatizantët e RPS-re të bashkohen në protest. Ka thënë mos i prek studentët, mos ushtroni dhunë, sepse kjo do të nxiste luftë civile. Ishte e pritshme që policia të ndërhynte në orët e vona të natës, kishit informacion, sinjalizim? Absolutisht, duket shumë absurde për të hyrë një auditor kur vetë studentët janë të lejuar dhe për më tepër ne kemi ligjin që uniformat e policisë nuk duhet prekin pragun e derës nëse nuk ka trazira dhe nuk ka incidente të mëdhaja. A mund të degeneronte në konflikt civil ajo situatë, në fakt konflikt ishte? Ne kemi nisur protestën paqësorë dhe po insistojmë që çdo lloj qarqje dhe forma të ndryshme provokative, si nga ana e pseudo studentëve që përpiqen që të vinë aty dhe pse jo edhe të dërguar nga vetë pushteti për ta delegjitimuar protestën, edhe të po përpishem e ti lokalizojmë dhe ti lëmë ti shuajmë aty, pa që nevoja të prapet. Nuk është në interesin ton që protestat marri forma të dhushme dhe ne të mbasim studentët tanë ose njëri tjetrin. Dhe tishtë gjera e fundi që dhe të kërkonim nga gjithë kjo. Ne kemi dalë vetëm e kërkesa legjitime dhe vetëm ajo është ajo që me kërkojmë. Rakiplari, tentativa përsëri për përçarje, kërcënime të tjera, veç dhunës policore që kemi parë, ka patur në mënyrë individuale për juve, për shembull qendrestarët? Personalisht kam patur, por nuk më bën përshtypje dhe nuk dua t'i kushtoj, nuk dua t'i kushtoj asnjë moment rëndësi, për aq kohë sa nuk është fituar kauza, pasi çdo lloj forme e tillë thjesht na shpërqendron nga qëllimi kryesor. Ne kur dolëm në këtë lloj proteste i morëm parasysh të gjitha kostot e protestës. Ne e dim historikisht që këto gjëra kanë ndodhur dhe nuk është se jemi as të parë se do të jemi të fundit që do t'i kemi këtë lloj forme. Nuk është për të neglizhuar. Patjetër, fakti që neve kemi mbështetjen mediatike, sidomos edhe televizioni juaj ka qenë një nga partnerët që ka qenë shumë transparent dhe i ka publikuar pa asnjë lloj ndrojtje dhe pa asnjë lloj frike kundrejt njerëzve të tjerë që mundet ta presionojnë ose ta intimidojnë. Kjo na ka dhënë akoma më shumë forcë dhe besim, sepse ne kemi besimin e qytetarëve dhe qytetarët dhe prindrit tanë, nënat dhe motrat tona kanë sytë dhe zemrën tek ne dhe ne nuk duhet të shkënjim gjatë kësaj rrugë dhe ne nuk duhet të përqendrohemi tek gjërat individuale. Gjithë secili e di që për aq kohë sa ka dalë në atë shesh është i kërcënuar, dihet që do të jetë i presionuar nga shumë njerëz të ndryshme. Format janë pafund sepse ata që përpiqen t'i bëjnë këto, gjithmonë do të gjejnë mënyra të sofistikuara. Por ne na intereson që mos dalim nga fokusi, të qëndrojmë kaq solid sa që jemi, të jemi të bashkuar dhe ta çojmë kauzën përtej qëllimit që ne kemi, të t'i arrijmë, të realizojmë këtë gjë. Kauzime ka patur për policët privat, uniformat blu që ushtruan dhunë ndaj studentëve në dijenin tuaj, studentët e lëmtuar? Deri tani jo, sepse thash, nuk duam që të shpërshëndër fokusin tonë këtë. Sigurisht që gjitha do të merren në konsiderat, por kur kjo ishte pamjet filmike e tjerë dhe nesër pas nesër kur mbyllet kjo histori, nëse ata shikojmë sepse mundet kemi dhe procedime mbas histori të studentëve pasi të mbyllet, do të ketë fakte konkrete dhe do të ballafaqohen këto gjërat. Pra që kosa nuk janë aq të dëmshme sa që të merret nën konsiderat ose të ndërpritet ajo gjë, mendojmë që të mos të merren me këtë fokusin, po të merren me çështjen familjare. Në detyruat të vendosni një pikë tjetër shtesë shkarkimin administratorit që kishte kërkuar ndërhyrjen e policisë. U shkarkua, çfarë u bë me administratorin apo stilin? Kjo kërkesa është legjitime dhe patjetër që për aq kohë sa kërkohet që dhunohet një student, kur studenti ka qenë i lirë për të hyrë në auditoret e tij dhe të studiojë dhe nuk ka kërkuar asnjë për vandalizime, gjitha këto janë
shkak pasoj e veprimeve të personave që marrin vendimet pa natyra. Duke qenë se e dim shumë mirë që vala e protestës zgjati më shumë se ç'duhet, patjetër që do të ketë revolt nga studentët, patjetër që studentët sa do të jenë të mirë edukuar dhe të kulturuar, janë të rinj dhe normalisht kanë edhe pjesën e vetë të revoltës së tyre, ju takon pedagogëve, njerëzve përgjegjës, administratës që këtë protest të dinë që edhe nëse ne jemi gabim të na përpiqen që të ne të na ulin tensionet dhe të mos kemi tensione mes njëri tjetrit. Profesor Fuga thot studentët kanë të drejtë gjithmonë pik. E keni lexuar në qendrimet e tij të herë pas hershme, kështu i titullon shkrimet kohët e fundit, po stafi akademik si ka qenë këto kohë? Në 2019. Duke qenë se ne i nga pikat e kemi edhe për stafin akademik, sigurisht që stafi akademik që është i përlyer, një pjesë e mirë, nuk po them për të gjithë, përpiqen aq më shumë që të intimidojnë dhe të kërcënojnë studentët, qoftë edhe në mungesa, në gjitha format, për t'i thënë që ktheuni në auditore. Ndërkohë, ka dhe po aq shumë pedagogë, siç i dim, 120 pedagogë të nderuar që kanë firmosur për në mbështetjen e protestës dhe abrogimin e ligjit dhe ka pa dhe pedagogë në mos gaboj për rastin e fundit që ne folëm nuk e di diku tek 20 pedagogë që kërkojnë këtë gjë për rënien dhe ka dalë në mbështetje kundra dhunës për të studentëve. Kjo do të thotë që këta pedagogë që dalin krah nesh do të thotë që e duan më shumë se ne këtë lloj sistemi të pastër, të pastrohen me njëri tjetrin sepse në dunuarit ndoshta janë dhe ata e dinë se çfarë, se sa vuajnë në ato takimet mes pedagogësh sepse tjetri që është i kapur dhe i bën shërbim pushtetit gjithmonë do të godasi kolegun e vet, do të godasi edhe padrejtisht. Kështu që çdo lloj mbështetje ne i bëjmë thirrje të gjithë pedagogëve të ndërgjegjshëm që janë me ne dhe të jenë me ne të na ndihmojnë edhe aty kur ne nuk kemi mundësira qoftë në informacionet, qoftë në mbështetje edhe mes koordinimit të studentëve që mendojnë ndryshe dhe që janë pro çështjes dhe pro kauzës për ta çuar në finale. Mediat ndërkombëtare nuk kanë qëndruar indiferente ndaj protestës tuaj, e kanë pasqyruar mediat gjermane, por edhe zëri i Amerikës intensivisht në ditët e fundit protestën tuaj, madje për kampet, për konviktet. U tha që i ngjanin kampeve të nazizmit, çfarë ndodh? Kanë filluar të luajnë ndonjë fasadë andej? Këtë e ka patur vetë qeveria, pjesë programet veta, fasadat i ka patur gjithmonë, ashtu si që dhe kërkesat i ka thjesht fasadë, por jo thelbësore dhe jo të zgjithshme. Prandaj dhe neve kemi thënë që 8 kërkesat nuk janë ato kërkesat që ne kemi kërkuar dhe janë kërkesa sipërfaqësore dhe nuk japin zgjidhje konkrete. 8 kërkesat e keni fjalën për 8 ministrat e shkarkuar dhe zëvendësuar? Jo, ne kërkuam 8 kërkesa dhe ata na dhanë 8 ministra. Ne kërkuam tarifa. Disa nga studentët kërkuan tarifa sa erion brashen, e nga ta erion brashen, ne nuk kërkuan këtë gjë. Kështu që këto janë kërkesa që ne nuk i kemi kërkuar, ne kemi kërkuar pikat, dhe pikat duhet kesh hapa, janë të panegociueshme dhe duan hapa konkrete. Veprimet që zgjodhi kryeministri janë të pazbatuara, nuk gjenden të zbatuara. Gjuha e përdorur edhe kohët e fundit, edhe në 2019, kështu e nisi komunikimin me juve, pedagogë që i detyrojnë të protestojnë studentët se duan të rinë nëpër kafene, gjuha që nuk lejoni studentët e tjerë gjuha që përdor kryeministri na bind çdo ditë më shumë që ne vetë mos dialogojmë. Kjo është një arsye akoma më e fortë për të mos hyrë në dialog, sepse po skërkon, sepse tashmë e di katër siprish që dialogu është i humbur dhe ai e provoi disfatën e vet në pseudo-dialoget që ai bëri. Kështu që është e kotë, thjesht nuk e kuptoj se si mundet të vazhdoj akoma me këtë lloj retorike kur e kupton që është i dështuar në këtë pjesë. Pasi ditën e parë kryeministri na delegjitimon, thot ngelsa, katranjoze, gjithçka tjetër, ditën e dytë thot kishte të drejtë dhe ditën e tretë ndron tishte si ne, tishte me ne, në shesh. Dhe madje do ta kap protestën tuaj, tha. Ëndra e tij. Por këto janë ëndra që mund t'i shijoj edhe me sy hapur. Kështu që fakti që s'e ka kapur,
Kjo ishte një nga strategjitë që pse ne ndryshuam strategji. Kujtoj se e shojti protestën, ndërkohë neve ishim më produktive, sot mediat flasin akoma më shumë. Ne kemi edhe mbështetje ndërkombëtare atë gjë që ndoshta nuk e kishim ndërruar dhe nuk e dinim. Fakti që media ndërkombëtare nuk është e kapur, nuk është kazan sipas kryeministit siç thot ai, do të thotë që kryeministri ka një presion të shtuar dhe ne na jep legitimitet kjo gjë. Dhe na jep besim dhe na jep kazan, po mbeti kazan dhe tërkohësve. Pikërisht, po ai atë do, atë ka dëshirë. Atë ka dëshirë kryeministri. Kryeministri ka fatin e madh se sot ka pushtetin dhe di që ti përdori këto gjëra, po deri dje ishte ai që lutej atyre. Rakiplari brënda studentëve, ka patur studentë që kanë menduar ndryshe nga juve, që kanë shfaqur rezistencën, oponencën e tyre. Në disa intervista që kemi marrë studentëve të tjerë, vajza e një deputeti të Partisë Socialiste tek Fakulteti Ekonomik do të ndërmjetësonte për të zhbërë protestën, për të ndryshuar itinerarin e saj, apo akuza ka patur edhe për Dhori Kulen tek Fakulteti Ekonomik. Çfarë ndodh? Këto ne njohim. Fakti që ju këmendët që ishte afër pushtetit, ne i dim shumë mirë ato format janë të tyre. I keni pajtur larg individ të tillë? Jo, absolutisht. Ne jemi në demokraci. Unë personalisht do isha shumë i lumtur që të vinin të gjithë anëtarët e partisë së zotit kryeministër, të vinin në shesh ta mbushin sheshin, edhe kur ata ndajnë opinion ndryshe nga ne, pasi më shumë se sa ajo ne na intereson që të jemi aty në shesh, të kemi mundësi të takojmë, të dialogojmë me ta, të tregojmë se si çfarë po ndodh me ta dhe të vinë një moment të historisë së tyre të japin një kontribut kësaj shoqërie. Pra, ne na intereson të vinë gjithkusht aty, sepse aty është sheshi i fjalës së lirë. Patjetër që unë nuk mundet t'ju lejoj askujt personalisht, por dhe gjithë studentët që e kërkojnë me ngulm që ta fitojnë këtë kaos, që të shpërqendrohet. Ata janë të lirë të protestojnë ku duan, mund të vazhdojnë dhe protestën e studentëve edhe në sharr, mund ta bëjnë edhe në rrugë Kavajës. Por çka që auditorët janë bosh, kjo është protestën. Jo, doja të thoja ata që përpiqen që ta delegjitimojnë, ata mund ta bëjnë kudo protestën e tyre, por nuk mund të pretendojnë që jashtë proteste studentëve. Nuk pretendojnë që do ta shfokusojnë. Thjesht kanë një numër të caktuar të njerëzve dhe fakti që ata zgjedhin vende absurde për të protestuar do të thotë që thjesht janë dashakeqës të kësaj historie dhe ne kjo na do nder. Na ka bërë nder historikisht në pseudodialoget e tij, sepse e kemi parë haptazi që se ku e kemi armikun dhe se ku është studenti që realisht është i kapur dhe nuk e kërkon dhe nuk do ta kemi kurrë mes nesh. Ne na intereson që të dimë në kë student ka logjikën të arsyetuarit dhe të di fillin e kësaj proteste, se ku ka nisur kjo protestë dhe për çfarë ka nisur. Ç'është më e rëndësishme? Janë ato 8 kërkesa. 8 kërkesat dhe sigurisht 8 kërkesat kanë janë gjithë pranuar tashmë nga të gjithë, por ti shikosh dhe në këto diskutime, në këto 40 ditë kemi patur pafundësisht takime dhe problemet nuk janë vetëm këto 8 kërkesa. Problemet janë kaq shumë të mëdha dhe ka kaq shumë problematika dhe aq më shumë që kryeministri thotë do të ketë 8 kërkesa plus, është momenti i duhur që pikërisht ata studentë që ndoshta ndjehen të përfaqësuar me ato 8 pika të vinë dhe të thonë se cili është problemi i tyre dhe është momenti i duhur që ne t'ia zgjidhim atë gjë me pjesën e mbështetjes masive. Rakiplari, pse u pa e arsyeshme të përshkallëzohet protesta deri në grev urie, sinjalizuar që të dielën mund të nisë grev urie? Është duke u parë, në fakt ka qenë si tezë edhe që për para vitit të ri gjithë kohës greva urie, pasi historia ka të treguar që janë bërë disa greva urie. Unë kam rezervat e mija, sepse nëse studentë nuk është se kemi patur historitë tradicionale për grevurie të studentëve dhe ndoshta duhet një mirë organizim dhe një mirë mendim i të gjitha strukturave që neve kemi ngritur drejtuese të këshillave studentore që japin mendime dhe të debatet që neve stimulojmë për të krijuar edhe për të marrë mendimin, do doja që kur të merrej ky vendim të ishte një vendim i mirë, i gjithë pranuar dhe i mirë menduar dhe me një plan strategjik konkret për
dhënien e rezultateve, nëse deri tani të gjitha përshkallëzimet kryeministrit nuk e kanë bërë që të hiqet, atëherë kjo do të jetë goditja e fundit dhe pjesa vendimmarrëse që neve do të shkojmë deri në fund të kësaj gjëje. Kjo është rasti më ekstrem dhe sigurisht po duhet të dimë dhe duhet të jemi të përgatitur edhe për çështjen më ekstreme. Fakti që ai nuk bën kthesa, duhet ta shohim dhe ta marrim konsiderat seriozisht. Prindrit tuaj janë të shqetësuar a kitllari se flasim gjithmonë për çfarë ndodh në fakultete e tjera, po në shtëpi tuaj çfarë ndodh? Sa të shqetësuar janë prindrit tuaj, familjarët tuaj për juve? Shqetësimi është minuta sekond, shumë nga familjarët tan janë kërcënuar. Personalisht nuk kam asnjë lloj prindi, madje i kam edhe në emigracion, edhe nuk kanë çfarë timi intimidojnë pikërisht, nuk kanë çfarë timi ndojnë ose ti bëjnë, por sigurisht që tashmë lajmi ju ka shkuar dhe janë jashtëzakonisht në tension, të shqetësuar dhe e ndjekin me shumë vëmendje, madje marrin dhe informacione nga të gjithë njerëzit që e ndjekin një informacion në korale dhe ja përcjellin dhe është diçka që ju kemi shkaktuar dhe një lloj Rakiplari ka patur ndonjë moment kur të kanë thënë të rishur nga protestat, të keqën mami, të keqën babi? Patjetër, duke qenë se kemi parë historia në historia e protestave këtu nuk kanë mbyllur më e mira e mundshme, sepse nuk e dim. Ashtu dhe për pas mësimje së policistat jenë ambjene. Pikrisht, frika, duke qenë se ne jemi të pambrojtur në këte histori, kemi dalë, nuk pa i rëndë dikujt në qatë, po thjesht për të kërkuar të drejta tona, e din që në këtë vënd të drejta ta asnjerë nuk janë fituar, e kanë humbur shpresën dhe prandaj kanë zjedhur rrugën tjetër për të emigruar. Atëhere, sigurisht që është dhe kjo dilem, por më shumë se sa ne po e bëjmë për veten tonë, po e bëjmë për ata prinder. Ata prinder janë ata që kanë punuar edhe vazhdojnë të punojnë në emigracion edhe pse janë mbi 60 vjeç, që duhet ishte momenti i pensionimit të tyre, ata vazhdojnë akoma të emigrojnë për të na shkolluar ne dhe për të na ndajtur në këto studime. Një reagim i ish kryeministrit Berisha thotë në Europën e pas luftës së dytë botërore kjo ka ndodhur vetëm një herë tjetër. I referohet policisë në ambientet e komisariatit, në ambientet e fakultetit. Se policia në komisariatit duhet jetë, nuk ishte lapsus, por pra ka ndodhur vetëm në vitin 1981, thotë, në gjithë Europën e pas luftës së dytë botërore në Universitetin e Prishtinës, përsëri do të ishin student shqiptar, por student shqiptar që protestonin kundër pushtimit serb dhe do të ishin falanga të shtazarake të Miloševićit që do të mësynin. Ju jeni në dijeni të kësaj? Unë e kam ndjekur dhe mos gaboj para disa vitesh, para dy vitesh, duket kam ndjekur dhe një ekspozit video artistike që ka qënë edhe e ka transmituar këta, e kishin të dokumentuar edhe tani që ma rikujtua t'juve tani momentalisht u emocionova sepse pashtë qëfar proteste që ata kishin dajtur dhe kujti kishin dalë qëfar diktatori kishin dalë kundra dhe kishin patur guzime dhe kjo ishte një gjë shumë e mirë. Ajo që ne që jemi në këtë pjesën e studentëve tanë edhe nga Kosova, një lajm shumë i mirë, nuk e di, ju e dini, por ndoshta është edhe i mirë për të ndarë. Ishte sepse po ju kujtohet datën 6 para se të fillonte vite, kanë ardhur dhe studentët e Prishtinës dhe të ndartrevave shqipfolse për të na u sensibilizuar dhe për të na dhënë mbështetjen e tyre, jo vetëm morale, por edhe të gatshëm të protestojnë për të drejta tona. Dhe kjo ishte një mesazh shumë i fortë për mua dhe shumë emocional dhe pjesa shumë e rëndësishme që ne kemi nevojë sot. Edhe studentët e diasporës ju janë bashkëngjitur. Ata po vazhdojnë të na mbështesin studentët e ndartrevave shqipfolse, studentët e diasporës e dhanë mesazhet e tyre kur u kthyen gjatë pushimeve. Kjo ishte arsyeja kryesore që ne nuk duam donim që ta mbyllnim edhe pse ishim shumë të vetëdijshëm që numri i pjesëmarrjes së studentëve do të ulej për shkak sepse jetonin në konvikte, jetonin në shtëpi me qera dhe normalisht e dinim që do t'iklin në përrejta. Sa më shumë përshkazohet situata, aq më shumë reduktohet numri i studentëve, se nuk mund të futen gjithë studentët në grevurie. Në grevurie, pa tjetër, po sepse do t'jetë një përfaqësi e studentëve, pikërisht, urojnë të mos shkojmë aty Rakiplari, urojnë fort të mos shkojmë aty në ato masa ekstreme. Kjo është ajo, unë shpresoj dhe ngelem shpresë plot që reflektimi do të jetë shumë i shpejtë dhe
zgjidhja e çështjes do të jetë shumë e shpejtë, pasi ne zotit kryeministër ja kemi ofruar denuncin për të reflektim, ja kemi ofruar dhe mundësin e një rrugë zgjidhje tjetër, duke qenë se përveç se ne nuk jemi vetëm ata që kundërshtojmë jo dialog ose jo tet pikat nuk i kemi ratuar, ne përveç asaj ne edhe kemi punuar për të gjetur zgjidhje kësaj çështje dhe për të dhënë kundra përgjigjen tonë. Pra ishte platforma, për këtë platformë isha duke diskutuar parantezën dhe fakti që ne ulëm, punuam dhe bashkë biseduam, dialoguam me njëri tjetrin si student, do të thotë që kjo është gjithë pranuar mes nesh. Suport, mbështetje, ndihmë nga pedagogët për platformën që keni hartuar apo e bëtë tjetër që ka disa mbështetje nga pedagogët, po kryesisht nuk është se ka qenë nevoja më shumë e pedagogëve kur ne as nuk shpikëm rrotën, thjesht ne morëm shembujt më të mirë, më të suksesshëm dhe më të ngjashëm si në karakterin e vendeve dhe vendeve fqinje, ju referuam shteteve të rreth dhe sigurisht rajonit, kishte edhe vendet duke ju përshtatur dhe Shqipërisë, qoftë dhe në kushtet financiare që disponon vetë buxheti i shtetit, por edhe në pjesën e alternativave të mira që ndoshta nuk ka nevojë gjithmonë për lekë shumë ose për gjithçka tjetër. Thjesht, çfarë bën me këtë platformë? Unë e di që ajo tashmë i është dorëzuar kryeministit, i është dorëzuar ministrës së arsimit, datën 8, në mos gaboj, është për dieni parlamentit dhe presidentit. Asnjë ndërmjet reagimi. Personalisht nuk e di, ndoshta edhe mund të ketë patur, por unë di që nuk ka. Avokati popullit në këtë pjesë. Ndoshta duhet të ishte më shumë. Personalisht mendoj që në shumë raste, më shumë se sa pozicioni i tij kishte rol në këtë pjesë. Ne kemi patur shumë herë nevojë se avokati popullit na jepte mbështetjen e tij dhe të na artikulonte, duke qenë se ka qenë asnjë anës, ne kemi patur atë nevojë. Mendoj që duhet të bëjmë më shumë në këtë drejtim. Ragiplari, keni një mesazh për kë në fund të bisedës? Kemi marrë vesh që kërkesat janë panegocjueshme, që ju nuk të rriqeni, do të shkoni deri në fund, deri në grevurie, të plotësojnë kërkesat. E parëmis nga ati që jemi drejtuar, që është Zoti Kryeministër, shpresoj shumë që të reflektoj, ta marrin në konsiderat, pa dashur ta devijoj këtë gjë, sepse revolta e studentëve ndoshta edhe do të përshkallëzohet. Mos ta bëj atë që ai nuk e kërkon dhe ne nuk e kërkojmë. Atë student, ta marrin në konsiderat platformën tonë, të ulet, të diskutoj, ta marri më të mirën dhe të bëj hapa konkret për zgjidhjen e tek kërkesave tona. E dyta vjen fillim mbas mos nëse kryeministri nuk do të pranonte ose nuk do të dëgjonte fjalën tonë dhe lutjet kërkesa tona për t'i pranuar, atëherë thirrja dytë shkon për vetë studentët që të qëndrojmë solid, të bashkuar dhe të jenë të mirë informuar dhe të mbajnë akoma syt dhe zemrën tek ne, edhe kur nuk janë kanë mundësi fizike të jenë tek ne, sepse ne do t'i bashkoordinojmë dhe do t'i veprojmë së bashku edhe të shtrirë në gjithë Shqipërinë. Pse jo, siç e kemi marrë dhe mbështetjen e mbar treva të shifolse, do të jetë një protestë qoftë edhe mbar kombëtare. Olgert, ju keni protestuar një ditë edhe përpara ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, keni dërguar edhe letra atje. Në fakt ajo ka qenë një formë që një pjesë studentëve e kanë zgjedhur, jo më shumë se sa për protest, por më shumë duke qenë se patën një lloj ftese. Jo, nuk e mendoj edhe këtë gjë. Sigurisht që çdo njeri në çdo moment që neve fillojmë edhe çojmë disa grupime ose dalim nga vend ngjarja jon kryesore që është përpara kryeministrisë, sigurisht ata hiena do të përpiqen që ti vërsulen asaj turme dhe të përpiqen ta kapin, ta intimidojnë dhe ti bëjnë gjithçka tjetër. Qëllimi i mirë dhe çështja kryesore e saj ka qenë mendoj dorëzimi një kërkese për marrjen konsiderat dhe vendjen në dieni të kërkesave të studenteve, ata ne kemi informacione që janë të mirë informuar dhe sigurisht i shikojnë me shqetësim. Nuk kemi parë në një reflektim dhe në një lloj presionimi, por ne dim shumë mirë që ndikimi është shumë i madh i ambasadave tuaja në Shqipëri dhe mendojmë që në këtë rast për studentët, duke qenë se i kanë parë që janë studentë dhe kërkojnë disa të drejta legjitime, një farë presioni pozitiv, besoj që mundet vinte edhe nga vetë këto institucione.
Olgert, në bisedat që bëni, se natyrisht qëndroni shumë orë, prandaj patjetër që këto janë temat më të nxehta për cilat diskutoni juve. E para, si e gjykoni juve në bisedat që zhvilloni me njëri tjetrin, pse nuk i plotëson kërkesat kryeministri? Pra pse ka më të lehtë me VKM dhe jo të ndryshoj ligjin? Dhe pse që nga kaq e vështirë dhe në gjykimin tuaj kaq e varfër është shteti shqiptar për të investuar tek e ardhmja, ndërkohë që kemi luksin të ndërtojmë rrugë të Florinta? Ju shikoni banorët e Gjunaza Re që protestojnë për një afer korruptive dokumentuar tashmë dhe nuk bën lapsus kur e citon në këtë mënyrë. Të rinjt nuk janë marrë kur në konsiderat. Janë marrë në konsiderat vetëm një muaj për para zgjedhjeve, që ju ka interesuar që të rinjt të bëjnë propagandë për partitë e tyre, të përdoren ata, dhe kaq dhe këtu historia mbaron me studentët. Nuk i intereson që këtë rinjt të edukoj, të arriti shëndetshëm dhe gjithçka tjetër, pasi nëse ai ia del këtë gjë, do ta ketë shumë të vështirë të vjedhë dhe të bëj gjithçka çfarë ju thatë pak më përpara. Pasi studentët do të jetë më informuar, do kërkojnë më shumë kërkesa dhe nëse këto tet kërkesa do të pranohen, ata kanë frikë sepse kjo do të kthehet një efekt bumerang, sepse jo vetëm studentët, por ndoshta do të ngrihen edhe shumë grupime të tjera. Për ne do të ishte shumë mirë sepse është shumë e shëndetshme, por nuk ju intereson klasës politike këtë gjë. Klasën politike i fut të gjithë në këtë histori, pasi kushdo që të vijë dhe kushdo që të ikë, i fusin të gjithë njësoj, sepse ata që ishin para arsit e këtyre nisën këtë gjë, këta i vun kapakun kësa historie dhe sigurisht që s'mund të dalin kaq të larë tani, bënin sikur i kundështonin, sepse kishin një liq paka shumë tjetër, por në të vërtet kancerin e kësa gjëje, farat e kancerit i kanë hedhur atat parët, dhe e kanë bërë pjesën e tyre për ta përçarë studentin me studentin duke futur konfliktet me njëri tjetrin dhe kur të mos bëheshin bashkë student me student. Sot, fatmirësisht, globalizmi na ka dhënë një mundësi, na ka hapur syt për pjesën e të protestuarit dhe të mënyrës të reaguarit dhe shohim që ka ardhur momenti të lëmë minatet personale, gjithçka debatet dhe çdo gjë që për interesa të ngushta akulte që kanë patur secili student, por të shkojnë për parime. Në ato 8 pika ne kemi shkuar për parime dhe jo për interesa që mund të plotësohet një fakulteti apo një tjetri, por ky është një moment bashkimi dhe prandaj kjo ka qenë nga më historike. Dhe meqense rinia është kaq e bashkuar, Rakiplar, do ta bëj një pyetje të fundit. Në kënaqësi. Dhe keni humbur besimin totalisht te kjo klasë politike, te të gjithë thoni juve. Atëherë, e keni menduar, qoftë edhe në 100-ën e sekondës, të krijoni ju një lëvizje të re politike, meqense jeni të bashkuar, dukeni idealist, jeni të papërlyer, jeni të pastër. E keni menduar ndonjëherë, është diskutuar ndonjëherë edhe qoftë edhe në MZ një mendim të tillë? Këto teza edhe janë hedhur, qoftë edhe mediatikisht, qoftë edhe publikisht. Askush nuk i ndalon që këto të krijohen, pasi ju e dini që aktualisht edhe ndodhemi 6 muaj para zgjedhjeve lokale dhe historia ka treguar që gjithmonë për para zgjedhjeve janë krijuar parti politike. Kjo gjë është shumë kollaj për të bërë nga ata tjerët. Unë mendoj personalisht që çdo gjë që sot fokusohet jashtë 8 pikave kryesore, jashtë arritjes së qëllimit të këtyre 8 pikave, pa arritur këto, çdo lloj gjëje tjetër që mendojmë, sado e shkëlqyer që të jetë, mendoj që nuk do t'i shërbej kauzës. Përkundrazi, do ta coptëzoj sado e mirë që të jetë ajo gjë. Edhe personalisht do t'ju këshilloja që kushdo që ta kishte atë lloj ideje, mund të ishte shumë brillante, por të priste një moment të dytë që kjo gjë mbasit të fitohej. Në momenti që nuk do të fitohej, atëherë as ajo nuk do të bëhej e mundur. Ta harrojmë ne edhe kushdo tjetër që mundet krijohet një klasë e re politike nëse nuk do të jepet një zgjidhje çështjes aktuale. Pos mori zgjidhje kjo gjë, ata të tjerët që e kanë kapur këtë klasë politike do jenë të parët që do t'i kundërvijnë. Kur ata nuk plotësojnë dot tet kërkesa kaq legjitime, mendo të bëhen ka gjëra shumë ideale. Idealiste. Kjo asë në ëndrat më të bukra, mendoj, mund tjetë shumë e bukur teorikisht, por jo praktikisht e realizushme. Kështu që në këtë moment do t'i këshiloja edhe kujdo tjetër që e ka patur si ide, mund t'ishte shumë brillante, por do t'ja këshiloja të tregoheshin të duruar. Olgert Rakiplari, shumë kënaqësi të kisha në studio.
Kënaqësia ishte e imja dhe sa herë që kemi student në studio, ta them shumë sinqerisht, personalisht ndjesi personale kjo, shtohet shpresa dhe besimi për nesër një Shqipëri të vërtetë europiane dhe urojmë të jeni kështu deri në fund, të plotësojmë tet kërkesat tuaja që pastaj të nisni ato shkallët e tjera për një demokraci të vërtetë në Shqipëri të munguar fatkeqësisht këto 28 vite. Ju falenderoj për këtë fjalë të ndjera që juve na thoni, sepse në këto momente të vështira që neve jemi të sulmuar, na mbushin me frymëzim dhe na japin akoma më shumë besim që jemi në rrugën e mbarë të anën e drejtë të historisë dhe ndoshta do t'ja dalim. Dhe zgjuati u mbaz dhe jam shumë mirënjohës televizionit tuaj që nuk ka rreshtur as në ditët e pushimeve për të na qëndruar pranë dhe për ta transmetuar të gjithë protestën me pastërtin dhe me drejtsin që ka patur kjo protest. Falenderoj Raki Plari shumë për pranin në studio dhe mbi përshëndet e gjithë studentët në fakultete ku po rezistojnë për plotësimin e 8 kërkesave të tyre, po jo vetëm, duke dhe një leksion çdo qytetari shqiptar që të reagosh dhe të protestosh kur ndjen se po të shkelet e drejta jote është thelbësore për një demokraci të shëndosh. Faleminderit zonja dhe zotrim për vëmendjen e kushtuar. Ishim me Olger Rakiplarin, student, kemi përfunduar për sot.